Sara Jordani bën për një lek Franceskën. Franceska Murati ishte banorja së cilës ju dha mundësia nga vëllai i madh për të hap kutinë e Pandorës. Ai dërgoi në televotim veten e saj Rozën dhe Eriolën, ndërkohë që në televotim është dhe Heti deri në gjysmën finale. Në lidhje me këtë televotim ka ardhur një reagim i Sara Jordanit ku ish banorja shkruan: "Ajo më ironin dhe Franceskës e ditur e parashikuar veten e futse del mirë. Feministja e madhe sulmoi vetëm vajzat brenda, nominoi vetëm vajza, më vjen keq Eriola sepse nuk ke suport turp", thot ajo. Rikujtojmë që Sara Jordani është përjashtuar nga formati pasi ajo pengoi me forcë Franceskën brenda tualetit dhe siç duket që atëherë Sara e ka halë në sy atë.